rëndimenti me mollë është ma jullë se hera, tjera cilësia. Është disa i kemi shumë të mira nivel. Po na tregon për rëndimentin dhe cilësin e mollëve të ti. Recep Spahiu, me këtë kultur në Llogaritë e Lipjanit, i ka të mbjellur 13 hektar e gjysmë. Këtë vit, a i pret rrëth 25% rëndiment më të ullët për shkak të ngritjes e temperaturave dhe mungesës e reshjeve në këtë lokacion për mbi 80 ditë resht. Si vjetë rëndiment i mollës është ma i ullët se vitev tjera. Shkaku janë thatsirat, koha. Nuk kemi pas shi që ma tepër se 2 muaj e gjysë. Nuk ka pikë as një pikë shi. Ne kemë sistemin e ujitjes, por temperatura është larta edhe rëndimenti është mjaft i ulët. Kur po thoni mjaft i ulët, sot qëndron me standard, do të thonë ku është, a e mërin 50% apo është nër 50% apo mbi 50%? Po ati dikon në rrëth 50, me thonë 60 nuk di, muj ndoshta me gabu 50-60. Kemi dikon në 40, është ma jullët, 40-45. Mendojmë që ashtu se vjelja ka fillu sot. Temperaturat e larta dhe mungesa e reshjeve, Recepi na thot se këtë vit ka zvogluar rendimentin për 30 tonë hektar. Sopi del hektari, do më thonë me i pos? Po tash ne kemi pas në hektar ma herët 70 tonë. Në këtë se përfaqe këtu. Nëse mirët dikon 30 tonë diçka është ma pak. Çka ka ndiku në rendiment, në ullje të rendimentit si vjetë dhe cilësis të mulla? Temperaturat e lorta dhe lekshtia. Se ishin këta dy faktor që ullë në rendimentin, në epohon edhe agronomi Sulejman Bajrami, i cili është menaxhues i pemishtës. Edhe pse, ai e pranon se përmes sistemit të ujitjes pik-pik të cilën e posedon plantacioni, këtë vit kanë ujitur më pak mollët, pas janë fokusuar më tepër në ujitje të 6 hektarëve të mbjellur me speca Somborg. Mungesë të ujit nuk mundet me absorbu materjet ushqyese, plerat, të cilat dhe më thonë i japëm si plerin bazë apo plerin plëcus. Edhe për kundër asoj që ka pos sistem pik-pik? Edhe për kundër asoj që ka pos sistem pik-pik, ne nuk kemi mujtë me furnizu me uj, për asy se si vjetë kemi mbjellin si përfaqe me 5-6 hektar, e kemi rëndu sasin e ujit të speci. A i ka mungu krejtësisht apo qka u kontrol? Disa si përfaqe i ka mungu krejtësisht, ndërsa këte që përshofim pjesërisht. Pjesërisht, do më thonë, është edhe faji mungesës ujitjes tek rendimenti, a mujna me thonë? Po. E ka ndihmu ajë? E ka ndihmu, mungesa ujit ka ndiku në rendimentin, po edhe në cilësin e fruktit. Edhe pse nuk ishte rendiment të lartë, e mira e klimës së sivjeme, dhe kultura e mollës, ishte sa ato kishin më pak sëmundje. Sivjet ka pas më pak sëmundje, për arsy se në vitet kur ka thatësi, është ma pak prezenca e smundjeve. Ndërso dëmtus, mund jenë prezent ma tepër. A ka pos ma shumë dëmtimi tash prej insekteve, prej dëmtus? Jo, kemi arritën me menaxhuan. Disa loje kemi ma të mira. Kemi shembl galën, cëllën e kemi fillu sot të vjelim, është mjaft e mirë. Sa i përket çmimit, Spahiu pret që këtë vit, molla të ketë atë të vitit të kaluar. Tërsa ankohet se është i ullët në krasim me çmimin e mollëve që importohen në vend. Të molla shqitja është kogja problem. Nuk ka çmim aqë, ka premtime, ka të gjitha, po çmimet janë shumë të ullëta në krasim me importin i cili vjen. Këto çmimet janë të ullëta. Gati nuk javlenë. Edhe me kultivue. Shumica janë tërhjek, ne jo, se ne jemë këto që u kry privatizimi që 18 vite, e ne kemi mbjell këto që 14 vite kemi
mullën, që mirëmi me kultivim të mullës. A është maj ullët se vjetë, apo qëndron me qmimi? Maj ullët se vjetë është prodhimi. E qmimi po flasë? Qmimi nuk di endë, s'kemi dalë me qmim, kështu se tash sot kemi filluë. Realisht duhet jetë maj lartë në krasim me produkte tjera, shemëll ne kultivujme dhe specin. Specit dikon është ma i shtrejtë qmimet se qujmë jashtë. Eksportujmë 10-15% ma i shtrejtë se vitin e kalumë. E mulla vjen veç ma ullë? Mulla shkon vetëm duke ullë. Përveç me temperaturat larta dhe me munges të reshjeve, Spahiuna thotë se tashmë po përballen edhe me një tjetër vështërsi. Atë të mungesës së fuqisë punëtore. Fuqia punëtore është rritë qmimi, i pagesës fuqisë punëtore ka dhe mungesë. Shembëll të vjelje e specit, po mos të kisha marë rëmët prej janjevës, ose kisha mujtë me grumbullu specin. E për mollë? Po të rëmë duhet vazhdoj njëjtë, se nuk ka. Kam një pjesë të regullë, po shumë pak. Nga fshati Llogaxhi i Lipjanit, shkojmë në komunën e Junikut. Në këtë vend, rendimenti i mollës ishte dukshëm më i mirë. Për dallim nga fshati Llogaxhi në Lipjan, që nuk ishte të rreshur mbi 80 ditë, në Junik ato kishin munguar për 40 ditë. Gjithon, qysh është molla si vjetër me rendiment dhe me cilësi? Mirë, në bërë rendiment presim një kundër të 50 tonë për hektar. Kështë ta cilësia, shpeshe edhe vetë cilësia është shumë mirë si vjetër. Jeton Masrekaj, agronom në këtë pemishte, thotë se rendimenti këtë vitë arrin rrëth 80% të kapacitetit të prodhimit standard të mollës që kultivojnë. Po, më thonë, si vjetë falë kushtë, më thonë, klimatike, si vjetë, më thonë, molla është me cilësore, më thonë, falë që thonë, në pranverë nuk kemi pasë shumë shira. Mbrojtë, më thonë, ka qenë me letë, me kontrolushme, po që dashtë, më thonë, edhe sasi, kemi, më thonë, një sasi jaftë mirë, më thonë, ku kemi arritë, më thonë, rrëth 80% të asaj qëfar ka të blonë maksimal, këmë arritë që me prodhu. A i sharon, se po të mos ishin temperaturat e larta që mbretruan kove të fundit në vendin ton, atëherë mullët do të arrinin prodhimin maksimal. Po, të blonë kanë ndiku, të blonë që të kove të fundit pak, të blonë që temperaturat kanë qenë shumë të larta, dhe të blonë kemë blonë rrët 40 ditë që nuk kemi reshje shio, edhe kjo të blonë kanë ndiku pak të kërëndimenti, gjithashtu një faktor tjetë që kanë ndiku është edhe rallimi, të blonë që nuk e marrin dhe me kry mjaftushëm në kohën e vetë. Më thonë një këtu dy elemente që po. Nuk e karri. Por ndryshë, sigur mështë të shkonë që kjo nëzëtësia e fundit, në ashtë ta kjo këshku po. Për 90%, apo? Po, ka mujtë me shku, më thonë se ka mujtë më thonë me pas një frut pak ma të rritën. Nga gjithë se 16 hektar të mbjellur me mollë, familja Krasniqi në Junik, pret këtë vetë 700.000 kg mollë. Rendimenti këtu total në mundë pashtje dikun rrëth 700 kila total mimor. Për hektar, del dikun? Del dikun të ofër 50. Ofër 50 për hektar. Ton. Të mullët, së mundja që shkakton mësëte për mi dëm ekonomik, është kroma, dërso e rëzikshme vlerësohet edhe kanceri i trungut. Fatmirësisht, këtë vit, edhe në Junik, kishte më pak së mundje dhe më pak prani të insekteve. Kërësisht së mu jam, do më thonë, me domën matë madhe ekonomikë, do më thonë, është kroma, ose ventura e inkualës se njëhet në gjuhën latine. Ndërsa së mu e tjetë, do më thonë, kemi kancerin e trungut që kemi prezent. Edhe kërësisht me insekte, mori gjelbert, mori përgjakshëm, një qëka tjetër, jo. Jo. A keni posë këtu, përshemën si vjeta, ka posë ma shumë, a ma pak së mundje? Jo, si vjetë, do më thonë, një ndër faktorë që nuk ka pas dhe mund ka qenë edhe kushtet e mira klimatike, dhe mund që kanë qenë shumë favor të kultivimit të frutit, do më thonë, po edhe mbrojtja u bo mjërë profesionale, edhe nuk është që kemë pas shumë, ndërsa të për këto insektet, jo, kërësisht janë të menagjush në shfaqen, por menagjohen. Temperaturat e larta kanë dikuar edhe në vegetacion, i cili këtë vit ishte më i hershëm
edhe të kultura e mollës. Mollat, ka fillu vjelja ma heret edhe të mollat, sëson krasi me vitet e tjera? Po, të e krasu do me thonë vitin e kaluam, dikon me këtë lojnë këtë tash, për marë shambull, kemi startu vjeljen dikon me datën 23 gusht, ndërso si vjet kemi startu vjeljen me datën 5. Thonë jemi dikon rrët 3 javë diferencë, më thonë ma heret se vitin e kaluam. A ka pas efekt pozitiv kjo, po flasë për cilësi në rendiment? Po, në disa aspekte po, po nëse shohim për shembull ka ona e shitjes, do më thonë jo, se do pak, ala pak herë, do më thonë për treg, po presim që ma vondi kur me mu kyq pak ma shumë. E, kjo ka mujtë me ndikua din pak, do më thonë pak se herët, ndërsa për pjekje për kështu jo, për vjelje për këto mirë ka qenë. Në këtë pemishte në Junik, kultivohen 6 lloje të mollëve. Vegetacioni tyre dallon për 20 ditë varësisht varietetit. Tu i kemi 6 lloje të mollave, e kemi llojin Gala këtu kem prezant, llojin Golden Delicious, Red Delicious, Rubinola, Tonki edhe Fuji, edhe Red Prince. Sa dallojnë njëna me tjetrën në pjekje, po thomë edhe në vjelje? Po në pjekjen tonë dikun të 20 ditë të mund dalojnë varieteti për varietetit. Cili është varietet që kërkuhet ma shumë të na? Në mundon këto vitet e fundit, ka fillu kryesisht e loj Fuji, në mundon për arsye të shijes, për arsye që në mundon është pak ma i longshem, si dhe për shkak qëndrushmërisë. Qëndron ma gjatë? Po, qëndron ma gjatë. Sa i përket shitjes, kultivuesit e mollës në Junik, këtë vit planifikojnë që një sasi të madhe të saj të eksportojnë jashtë vendit. Dersa çmimi, njëjtë si Recepi, presin të jetë ai i vitit të kaluar. Tregova domthonë se si vjetin pak herë, tala nuk kem filluar domthonë me shit kështu komplet, po domthonë synimet janë më shumë për Evropë si vjet, kem disa kërkesa, po edhe këtu pse jo. Çmimi çush është? Qmimi hala është pak herët, po besoj që nuk do të ketë shumë dalle me vitet e kalume. Që parafërsisht, sa mund me konë? Po, ndoshta 50 cent, ndoshta ma shumë, ndoshta ma pak. Edhe mollët që klasifikohen për shitje industriale, kanë treg të sigurt. A ka problem për me shitë për, po flasë për industri? Jo, na kem, dhe më thonë është në bashkëpunim, dhe më ka një kompani këtu që e kem vendore edhe me ata dhe më thonë në bashkëpunim, po jo, nuk kem hasë në një problem. Dhe më thonë, shiten edhe ato pa problem? Po, shiten edhe. Me një fjallë, molla nuk jetë pa u shitë? Nuk jetë pa u shitë. Për dhe e sa kejtë cilëci, nuk jetë pa u shitë. Subvencionet vlerësohen për rritje të vlerës për pemishte, por prap besin të ulta në krasim me shpenzimet që ne vëjiten për kultivim të mollës. Normal jo, do mund me logarit, jo, nuk janë. Nuk janë se, do mund, kur ti për shumë planifikon me arrit produkt për turjez, atë në e ka tjera kushte që do të mi plëcu, tjera trajtime, tjera. Do në ka ekstra diçka pak ma shumë për me arrit këtë mollë që e kem na. Ne marim subvencione regullesht prej Ministrisë Bujqësisë, po janë shumë tulta. Tulta janë. Grondes kemi marrë që 8 vjetë prej vitit 2016. Subvencionet i kemi marrë zdo vjetë, po faktikisht janë shumë tulta. Sa i përket kushteve për kultivim, ajo nuk mund të paramendohet pas sistem të ujitjes. Mollët, mbi 95% të përmbajtjes, e kanë uj. Kjo përmbajtje e rangon edhe mollën ndër kulturat me nevojat të theksuara për uj. Ujitja duhet të jetë e kontroluar, derisa kërkesat më të mëdha për të i ka nga muajit qershor, kur ngriten temperaturat. Ujitja dhe më bëhet mënyrë të kontroluar, të menaxhuar, kryesisht dhe më thonë në fillim, dhe më thonë nuk është që ka shumë kërkesa, për shkak që na këtu kemi reshjet mjaftushme për mollë, ndërsa kërkesa ma madhe për ujitja është më nga muaj qershor, kur fillojnë ngritja temperatura mbi 27 grad, atër ka kërkesa pak ma ndaja për arsye që edhe në atë kohë, domthonë, është edhe diferencimi i sytë afrutuar për vitin e kaluar, po edhe fillon domthonë rritja e frutit për vitin aktual. Normal, çdo bim, lyp sasi të koncentrueshme të ujit, edhe molla ka nevojë për sasi të koncentrueshme të ujit, për arsye se fruti i mollës përmban mbi 95% ujë,
Për këtë arsye, mungesë e ujit nuk mund të mbrihet as sasia as cilësia e fruktave. Krahas ujitjes, mollët për të arritur rendiment dhe cilësi të lartë kërkojnë trajtime në kohë të duhur e që rol shumë të rëndësishëm luan ai krasitjes së saj. Krasitja bën balancimin mes organeve gjenerative dhe vegetative të bimës. Don trajtime të molla don vazhdojnë më njëherë mbas vjeljes. Don bëhet një trajtim rreth që kem pas diçka smuj ose diçka që mi parandalu që mos mi pas vitin e kaluar. Trajtimi tjetër është don që në bazë krasitjes, don gjatë krasitjes bëhet eliminimi aty në degë. Kur do të më bëj krasitja dhe çka është bazike në krasitje? Po krasitja në zakonisht domthon literatur parashihet që më fillu mbas muajit janar, për shkak se muaji janar është më i ftohtë, domthon këtu te na. Po për shkak domthon sipërfaqes së madhe që kem na, domthon shpesh herë fillojmë edhe në fillim dhjetorit. Ndërsa sa i përket krasitjes, domthon parimet e tisaj domthon dihet janë degza, domthon ripërtrirja e fidanit, domthon se cilën vetëm domthon më ripërtrir duke eliminuar disa degë komplet, rujtja domthon e degza një vjeçare, sytha frutor edhe domthon kuptohet eliminimi aty në për shembull degza që janë me smundje. Krasitja te ne fillon pas vjeles së mollës, më një herë pas rëmës së gjetheve, çat tër periudhës së qetësisë relative deri në muajin mars. Krasitja ka për detyrë ta bëj balancimin mes organeve gjenerative dhe atyre vegetative në mënyrë që të kemi fruta cilësore dhe pema mos të vijë deri te frutdhënia alternative, domethënë kur pema një vjet ban dhe një vjet zban. Nuk do të mbi ngarkohet me fruta. Me thjesht cupak për me kon më e kapshme çka duhet. Zakonisht te pemishet bashkohore ne shkojmë formën e krasitjes që çdo 4-5 vjet e ripërtrim kororën, do të thonë me degza të cilat nuk janë më të vjetra se 4 vite, në mënyrë që të jetë rendimenti sa më cilësor. Pas krasitjes, vijnë trajtimet në fazën e qetësisë së bimës dhe ato në fazën e sythave. Pas krasitjes, atëherë e heqim dhe masën e krasitur, degzat e dushkën e këto, pra arsye që bas të sajnë më largohen edhe smundjet nëse kem pas diçka smundje prezent, mandej domthon bëhet trajtimet domthon në fazën e qetësisë dhimbërore që janë, atë ne fillojnë tia trajtimin domthon më njëherë mbas gumbullimit të sythave edhe deri te vjelja. Kosova vlerësohet si vend me kushte optimale për kultivimin e mollës, por gjithnjë duke pasur ujë të nevojshëm e brenda mundësive edhe sistem kundër breshërit. Tokat që vlerësohen të mira për kultivim të mollës janë të thella, të pasura me humus, pasasi të lartë të ujrave nëntoksore. Kosova ka, do më thonë, kushte klimatike optimale për kultivimin e mollës, sidomos kushtet janë në përgjësi sa përket kushteve klimatike toksore janë të përshtatshme, mirë po do të pas pasysh kryesisht në furnizimin me ujë. Dhe sistem domthon kundër breshërit. Çfarë lloj toke e lyp molla? Tok të thellë, cilësore, të pasur me humus, pa ujëra të lartë nën toksor. E klimën si klim, a përshtatet vani jon mirë? Tani klima është e përshtatshme për kultivimin e mollës, për arsye se molla mund të kultivohet deri në lartësinë 1 metër lartësi mbetetore. Ndërsa ne këtu jemi në lartësinë mbetetore pas 150 deri diku 600 metra lartësi mbetetore.